Sipas të dhënave të autoritetit portual, gjatë periudhës janar-shtator të këtij viti, në portin e Durrësit janë përpunuar 3.12 milion tonë mallëra, ose 15% më shumë se sa e njëjta periudhë e vitit 2018. Eksportet nga kjo pikë strategjike kanë shënuar një rritje prej 4% krahasuar me të njëjtin har kohor të një viti më parë. Bëhet fjalë për rreth 903.000 tonë mallëra, ndërsa për sa i përket importit, shifra arrin në 20% më shumë. Anije tregtare që përpunohen në 3 prej terminaleve të portit më të madh të vendit kanë arritur shifrën prej 2.44 milion tonë mallëra me një rritje prej 18%. Ndërsa nga tragetet janë përpunuar në terminalin për Katës afro 680.000 tonë mallëra ose 5% më shumë sesa në periudhën janar-shtator të vitit 2018. Bën të ditur autoriteti portual Durrës.